Lëvizja e udhëtarëve në portin e Durrësit po i rikthehet normalitetit ashtu si në muajt para pandemisë. Lehtësimi i masave kufizuese nga pjesa më e madhe e vendeve evropiane ka bërë që të rritet ndjeshëm lëvizja nga të dy anët e Adriatikut. Të dhëna nga autoriteti portuar Durrës bëjnë me dije se vetëm në 6 muajt e parë të këtij viti kemi një rritje me afro 50% të numrit të udhëtarëve, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Kjo nuk do të thotë që ne ta humbasim vigjilencën në monitorimin e situatës shëndetësore, pasi jemi në koherencë të plotë qoftë me udhëzimet e OBSH-s, por edhe Ministrisë së Shëndetësisë. Ka një gjallëri të shtuar përgjatë këtij 6 mujori. Të shpresojmë që të vijojmë me këtë ritme dhe të ketë natyrisht shëndeti është i pari, por edhe Fluksi dhe pjesa e udhëtarëve është një proces po aq i rëndësishëm për veprimtarinë e portit, por edhe për qytetin tonë që natyrisht e ka bazën e tij ekonomike e turizmin. Investimet e kryera kanë sjellë ndikim pozitiv edhe në përpunimin e mallrave. Për periudhën janar-maj 2021 janë përpunuar 299 anije tregtare dhe 362 tragete me 1.7 milion tonë mallra në total. Shifër kjo rreth 15% më e lartë se sa janar-maj i 2020-s. Gjatë ditëve në vijim pritet rritje ndjeshme lëvizjes udhëtarëve nga portet italiane drejt atij të Durrësit, pasi shumë nga shqiptarët që punojnë dhe jetojnë jashtë zgjedhin t'i kalojnë pushimet e verës në vendlindje.